të shtrëngohen kur të... Ka një problem, edhe sidomos me poezinë, sepse tjetër gjë është t'jesh poet dhe tjetër gjë është që të emocionet e tua t'i shprehësh në përmjet poezisë, me vargje, fix. Domethënë, ato që ti shpreh me vargje nuk janë gjithmonë poezi dhe këtu është problemi, ose për shembull në rastin e adoleshentëve. Unë nuk di një, pak njerëz ose as pak janë që nuk shkruajnë gjatë adoleshencës. Të gjithë njerëzit në momentin e dashurive të para, apo të gjithë e gjenë formën... Vjen poezia me purburitetin. Formën e vetë shprejes, do me thënë të dashurisë ose të ndjenjave të larta në përmjet vargjeve. Por kjo s'do të thotë që të gjithë adoleshentët janë poetë. Dhe këtu nga të rojt edhe që është ja shumë emigrant që ndjen të vetëmuar, ose kanë, sigurisht është një, do me thëmë, përjetim emocional shumë më ndryshëm nga ne që jemi këtu. Sepse ja. Për mallimi, largësia, mungesat... Ka dhe botime të mira, ka dhe poezi të mira, ka dhe tregime të mira... Por është problemi të autocensura, ose si të thuash, është dhe problemi shijes, sepse... Jo, të gjithë e kam. Duhet të shikosh çfarë shkruhet në vitin 2024 në botë. Qartë. Libri është i suksesshëm. Tashmë e kanë marrë. Nuk është në treg. Është i mbaruar. Është në treg, po do me thëmë poezia nuk shitet shumë. Në Shqipëri po ka edhe disa kopje, edhe nga libri në italisht. Edhe italisht. Po. Edhe në Amazon ata e kanë nxjerrë. Në Itali e kanë nxjerrë edhe në Amazon. E kanë, po. Ata janë distributor të mëdhenj. Panajiret e fundit pyetje, panajiret, domosdoshmëri, apo një, si thonë, një parad e asgjës? Tani, varet se për kë. Për shembull, ne këtu shikojmë që blejnë shumë libra, por nuk është se lexojnë shumë, ose çfarë libra është blejnë, është pak problem lloji librave që blejnë. Panajiret janë të domosdoshme, kuptohet, sepse gjatë panajireve... Të gjithë palët bashkohen, do me thënë, janë ato pikat e takimit, janë ato aktivitetet e panajireve që sjellin shkrimtarin afër lexuesit ose botusin e tjerë tjerë, por që jo me teprim, kjo është çështja në çdo. Të falenderoj që ishën emisionin ura dhe të tregoj një detaj, gjatë gjithë kohës që kom po pregatitesha për emisionin e ty, kisha frikë mos thoja, në studio kam Anila Velen, edhe pikërisht atë thash, sepse ka një kontribut e arzakonqëm në Greqi, në mësusi, dhe me qenë se këto ditë jam marrë. Faleminderit që në emisionin në mërën e tani të lidhemi. Faleminderit juve, edhe unë kam një respekt shumë të madhë për mësusit e Greqi, se në përmjet motrësime, që para 12 vjetës dhe i njohë të gjithë, edhe me Enriketën dhe me të tjerë, dhe jam, do me thënë, shumë mirë njohëse për punën që bëjnë. Falenderoj, do qëndrojë dhe pak, sa po të lidhemi me Bulgarinë. Tani kam një vajzë, një studente, Kostandina Bello, është një studente e vitit të 5 për drejtësi. Kostandin, përshëndetje dhe faleminderit që jeni në emisionin ura. Përshëndetje, faleminderit që mundtuat, është kënaqësi. Kostandin, ju i keni të gjitha, duhet quajtur ballkanike, ke lindur në Bullgari, ke jetuar në Shqipëri, vazhdon studimet atje, dhe e ke çdo gjë e ke prekur edhe zhvillimin, edhe ndalesën, edhe cilësinë, apo jo? Po, mund të themi se po, kam provuar nga të gjitha nga pak. Po. Sa vite ke jetuar në Shqipëri dhe cili është impakti që një studente kërkon të bëj analizë vendit vet nga distanca? Unë kam ardhur 12 vjeç në Shqipëri. Mm-hmm. Dhe kam mbaruar gjimnazin dhe pastaj erdha për shkollë të lartë në Bullgari. Mm-hmm. Nuk e kisha shumë të vështirë, me thënë të drejtën, se unë kam lindur këtu, gjuhën e dija është prapë vendi im, Bullgaria si Shqipëria. Dhe në momentin që erdha, të vështirë kisha pjesën e shkëputjes nga familja, nga shoqëria në Shqipëri. Por edhe në fakt, kur të jetosh në një vend të ri vetëm, është e vështirë, por që me kalimin e kohës mësohesh dhe basur e kam pasur pak më të letë se shqiptarët e tjerë që nuk kanë ditur gjuhën ose nuk e kanë ditur ambientin, por mësohesh me kalimin e kohës. Dhe e kam bërë që, domethënë, sa më shumë vite kalon, aq më e pavarur bëhem, aq më shumë gjëra fitoj, shumë gjëra tjetër. Kjo të ndjetur larg familjes sepse të bën më të fortë në një farë mënyre. Njerëzit mund të nuk e parashikonin kurrë,
që nuk e parashikojnë dot të armën e tyre sakt për disa arsye, se shumë rregullat lojës kanë ndryshuar, kanë disa tradita tona të edhe të menduarit, të jetuarit kanë ndryshuar dhe nuk e dim çfarë do të ndodhë me ne. Por ne shqiptarët, a mundemi të kemi me ritmin të përshtatshëm me atë të botës që të jemi të njëkohshëm me ta, apo e kemi vetëm element përshtatshje? Përshtatje për të qenë pjesë e Europës. Tani të ardhmes asnjëherë nuk i di dhe kjo është e bukur, se ka plot surpriza, po unë jam një njeri shumë pozitiv dhe pres që do ndodhin shumë gjëra të mira dhe besoj që populli shqiptar është një popull që mund të arrijë shumë. Jemi shumë të zgjuar, kudo që të shkojmë ja dalim, si shqiptarë që kanë ardhur këtej dhe nëpër vende të tjera, i shikoj që mund t'ja dalin, i kemi të gjitha cilësitë më të mira dhe unë e shikoj që Shqipëria ecën me ritmet e botës dhe nuk ka asgjë më pak sa Bullgaria dhe mund të them që dhe shumë bullgarë që vinë në Shqipëri edhe kanë vënë situatën aty dhe kur kthehen dhe thonë ua sa bukur ishte Shqipëria, sa të mirë shqiptarët, domethënë mund të them se kemi shumë po ecim me ritmet e botës, nuk kemi as më pak se të tjerët, kemi shumë mirë. Dhe jam shumë optimiste për të ardhmen. Je optimisme e pa përcaktuar, po e bukur. Apo, që mund të themi, se në fakt pak e shumë kërkojmë. Ju jeni studente dhe tashmë e keni parë që shumë prej shkollave përqendrohen dhe në mbidhënjen e informacioneve, në mbi ngarkesën me çdo ngjarje informacione shkencore të ditës edhe gjithçka tjetër. Dhe çdo gjë tashmë është një klikim larg, apo jo? E tër bota jonë. Mërgata e Shqipërisë dhe diaspora shqiptare e ndajnë dot vesin e ri informacionin edhe çdo gjë për të ecur në një hap me botën, apo na ka përfshirë ajo dhe na merr me vete? Mendoj se shumë mirë që gjërat janë një klikim larg, sepse fakti që ndodh kështu kjo na lidh me njëri tjetrin dhe për shumë shqiptarë që ndodhen larg kanë marrë një eksperiencë tjetër, mund ta shpërndajnë me njerëzit e tjerë dhe pavarësisht distancës ti mund të marrësh nga ata, do të thonë mund të fitosh shumë kollaj, lidhja të bëhet shumë më thjesht dhe mendoj se është diçka shumë e mirë dhe ne dim ta shfrytëzojmë në mënyrë më të mirë të mundshme. Shumë interesant. Ne kemi një komunitet shqiptar atje dhe ju jo pak keni punuar me të nëpërmjet radios edhe duke qenë pjesë e radios shqip në radion se tonë nacionale, në një formë në një tjetër keni pas mundësi të kontaktoni me to. Ka qenë në raste, janë komunitet, mlidhemi. Këtu në Bullgari, përveç se ka shqiptarë që janë në origjinë bullgare, ka dhe shqiptarë që nuk kanë origjinë, por kanë vendosur të jetojnë këtu, të punojnë këtu. Dhe pak e shumë ne i njohim gjithë njëri tjetrin. Mlidhemi vazhdimisht për festa, për organizime, për të dalë, për të pirë kafe, njihemi pothuajse të gjithë. Dhe mund të them që të gjithë që kanë ardhur këtu ja kanë dashur shumë mirë të përshtaten. Mbase muajt e parë kanë qenë pak të vështirë dhe mbaj mend shumë herë kur kanë ardhur dhe studenta, javët e para më kanë thënë ua sa vështirë, po si do ja dalim, po nuk dim asgjë. Dhe pastaj me kalimin e kohës unë i kam thënë, mbani mend për 2 muaj sa do ju pëlqej Bullgaria, edhe s'do doni pastaj do thoni ku kemi qenë. Në vërtet mbas disa muajsh kur janë ambientuar kanë thënë që vërtet është shumë mirë këtu, janë përshtatur shumë mirë. Dhe shumica e tyre shikojnë dhe të ardhmen këtu. Ah, kjo tashmë do desha të ndalojmë pak këtu. Tregu i punës dhe tregu i dijes. Ju jeni pjesë e dijes tashmë, po i afroheni. Në më thëmë, viti 5, a diti sa nevoj kemi ne për njerëz të drejtësisë? Po kaq ka dhe Bullgaria? Kudo ka nevoj për njerëz të drejtësisë. Por e mirë është që Bullgaria të ofron shumë mundësi, treg pune ka, vetëm të kesh dëshirë të punosh dhe të gjithë që kanë ardhur këtu janë realizuar si në fushën e drejtësisë, ka shqiptarë që janë bërë avokat të mirë në Bullgari, si në fushën e biznesit, në fushën e IT-s ka shumë programistë që vazhdojnë programimin dhe janë realizuar goxha mirë sepse Bullgaria është shumë e mirë në këtë fushë, pra ke mundësi dhe mjafton të kesh dëshirë dhe të punosh, por mundësit janë të pafund me këtu. Pra kemi hapësira pafund. Po. Ka shumë hapësira dhe ka shumë njerëz që ja kanë dalë.
studentët shqiptar në të gjithë botën janë tepër të përgatitur ose janë kualitativ. Ne në grupet e pare që kemi quar në Universitetin Amerikan në Bulgari ose në universitetet e tjera, kanë qenë vërtet të mirët, kanë qenë të seleksionuarit dhe dikush prej tyre ka ecur goxha mirë. Tashmë vazhdojmë traditën. Po, të gjithë do më thënë që vinë për pavarësisht se ju thashë që në fillim mund të kenë ato ndrojtje, problemet me gjuhën, por ja kanë dalë. Edhe jo vetëm që kanë ja dalin në universitet, por kanë kryer shoqëri shumë të mira bullgare, shumë prej tyre kanë gjetur punë. Pra, jemi një popull që çajmë, mund të dalim dhe po. Kemi mundësira. Po, kemi shumë mundësi. Kemi hapësirë. Ajo që gjuhën e kapin shumë mirë me theksin bullgar siç duhet të flasin. Nuk kanë fare vështirësi. Ju keni eksperiencë nga Shqipëria me radion? Po këtë eksperiencë kërkoni ta veni në punë atje tek Radio Sofia në gjuhën shqipe. Kemi shumë redaktor, kemi punonjës, sa orë kemi një javë? Faktikisht, Radio Bulgaria, redaksia shqipe Radio Bulgaris, jemi tre punonjësi dhe ne postojmë materiale në faqen online të radios, materiale të ndryshme, intervista, lajme dhe gjithashtu bëjmë podcaste të shkurtra. Ditë për ditë ka podcaste, ditë për ditë hidhen materiale dhe lajme. Dhe në rast të për shembull eventesh kur vijnë nga Shqipëria njerëz ose kemi bërë edhe udhëtime në Shqipëri neve, kemi marrë intervista, gjithashtu postojmë materiale dhe jemi në një farë mënyrë një urlidhje midis të dyja vendeve, sepse realizojmë po. Të pëlqen radio? Po, më pëlqen shumë. Është pjesë e kam pasur pasion gjithmonë edhe e bëj me shumë dëshirë këtë punë. Është pjesë e komunikimit me shumë njerëz njëkohësisht dhe shpërndan informacionet. Po, sigurisht. Dhe në këtë mënyrë edhe i bëjmë një reklam të mirë Shqipërisë, edhe Bullgarisë dhe e keni këtë mundësi. Në fakt po. Studentët thua që janë pjesë e tregut të punës, por të integrohesh është gjë e lehtë tashmë sipas dhënave që ju jepni, se hapësirat janë të pafundme. Po për komunikimin ndërkombëtar të rinisë shqiptare, janë shumë shoqata, janë shumë aktivitete, janë shumë grupe që janë ngritur nëpërmjet edhe llojit profesioneve, po edhe aspiratave. Ju jeni në dijeni në informacion me to? Tani me sa di unë në Bulgari nuk është se ka ndonjë shoqat të mirë fillt, nuk jam në dijeni të ndonjë shoqate, por në gjithmonë kur ka aktivitete ju thashë përpiqemi të mblidhemi ne vetë si shoqëri, por nuk është se di të ketë. Para pak ditësh kam pasur në një grup të rinj i studentë dhe student në të gjithë Europën, Illyrian Brands, dhe ata promovojnë cilësit e të gjithë studentëve që mbarojnë. Arrin të shpërndajnë edhe nivellet, njëkohësisht edhe cilësitet e punës që vendosen. Është një rrugë e mirë, thua, që të gjejmë punë njëri tjetrit dhe të bëhemi solid grup, apo se cili i lirshëm tjetë shqiptar kudo. Po, ku ka më mirë se sa të ndihmojmë njëri tjetrin, të japim dorën njëri tjetrit. Nëse ke mundësi të ndihmosh dikë, pse jo? Dhe fakti që ne jemi shqiptar këtu, mund të na ndihmojë pse mos japësh dorën dikujt që ka nevojë. Kjo hapësira. Po. Në Bullgari ka pas një komunitet tepër të vjetër shqiptar. Disa elemente të kostumeve kombëtare, disa prej tyre edhe janë si thon, janë rikopjuar dhe zhvilluar. Ju keni pas në njerë kontakt me ta, me qënëse jeni në radio, keni dëgjuar për to? Di që ka një fshat, Mandrica quhet. Mandrica? Unë për vete nuk kam vajtur në atë fshat, por e di që para meje, redaktorët e redaksisë shqiptare kanë qenë aty, madje kanë marrë edhe intervista, dhe di që ka pasur edhe një libër, një fjalor, bullgarisht-shqip, ku ka përshirë fjalet e vjetra shqiptare që përdoreshin në atë rajon. Por unë për vete nuk kam pasur mundësin të shkojmë, base do të ke mundësin në një të ardhme. Do të kryojt mundësia. Studente femër, do të përbaluar në gjitha format,
duke ruajtur dinjitetin, duke rritur cilësinë nëpërmjet shkollës, njëkohësisht edhe duke bërë pjesë e Evropës. Janë vështirësira apo kërkojnë shumë energji të përballohen? Me thënë të drejtën, unë nuk e kam ndier kur këtë vështirësinë, sepse për herë kam gjetur mbështetje, për herë kam gjetur njerëz të ngrohtë që më kanë vlerësuar dhe e shikoj që figura si e femrës, domethënë vlerësohet shumë këtu dhe të ndihmojnë të gjithë dhe nuk kam pasur kur të lloj vështirësish dhe jam shumë e lumtur për këtë pjesë që më kanë ndihmuar. Student që vin dhe kërkojnë dhe një pjesë shqiptarëve me origjinë, kërkojnë edhe pasaportat. Tashmë ky komunitet i pasaportave është goxha i madh. Jetojnë aty apo vetëm kanë marrë pasaportën për të qenë pjesë e Evropës? Ka shumë njerëz që jetojnë këtu, sepse siç thashë ata kanë gjetur punë dhe janë shumë të lumtur dhe nëse pyet shumë të rinj, ato donin të rinin këtu, po thonë përgjigjen sepse kur ke mundësi të mirë, pse mos të jetosh në Ballkan? Këtu vetë jeta më e bukur për mendimin tim. Që nëse ke shumë punë të mirë, nëse je i kënaqur, pse jo? Pse duhet të largohesh? Je studente drejtësie. Në Shqipëri po bëhet një revolucion i madh për drejtësinë. Bën krahasime dot me drejtësinë e Bullgarisë, Rumanisë, Ballkanit dhe Shqipërisë? Po. Me thënë të drejtën, secila ka specifikat e veta, nuk mund qartë të bëndon një krahasim për momentin, po secila ka ato specifikat e veta. Si këtë revolucionin në Shqipëri e shef me syne e zhvillimi dhe rivendosjes drejtësisë në të gjitha aspektet? Po, sigurisht, unë thashë jam shumë pozitive për të ardhme, mendoj që po, do jetë shumë okej. Okay. Atëre këthemi tek rinia. Rinia ka perceptime për të ardhme, për të ardhme në afërt dhe të largët, njëkohësisht ka dhe e shoqëron dhe me disa emocione që quhen frikë. A ka frikra të cilat e shoqërojnë rinin shqiptare, si studentët shqiptare atje, për të ardhmen e tyre dhe e tashmja? A është ai dinamike sa i plotëson? Është momenti i fillimit, në fillim kur vjen fare, kur thua, për çfarë do ndodhi me mua, pa doja dalë dot. Dhe pastaj shikojnë që ty po të presin vërtet me krah të hapura, shikojnë që në universitet janë shumë të mirë pedagogët, kur e shikojnë që ti je i huaj, përpiqen sa më shumë të të mbajnë afër, të mos të vënë në sikle që ti për shkakun mund të mos dish ndonjë fjalë ose diçka, të të mbështesin. Dhe në punë gjithashtu mund të gjesh shumë njerëz të mirë, ambiente të mira dhe pastaj ato frikat fillojnë të zbehen dhe ti kupton që nuk është nevojë të kesh aq shumë frikë dhe me kalimin e kohës shikon që mund të ndërtosh një tartë më shumë të bukur. Shumë gjërat. Ne kemi një traditë me studentët që kanë shkuar kohë më parë në Bullgari, po thuaj se të gjithë studentët që shkuan atje u martuan me bullgare dhe i morën me vete. E ke dëgjuar këtë histori, pa na ka ngelur ky ves për të martuar me vëndalie dhe për t'i marrë me vete, apo do martohemi dhe do qëndrojmë atje? Po tani kemi të dy rastet. I ka dhe nga ta që këte nga nga ta që rrin, varet tani. Por që pa martuar nuk rrin. Po pa. shumë e rëndësishme. Atere, po, vetëm doja shumë që të realizoj një linjë direkt të avionit që të mund të bëjë më i thjeshtë komunikimi midis Bullgarisë dhe Shqipërisë. Kjo do ishte gjëja më perfekte, domethënë të kemi një linjë direkte, sepse jemi shumë afër dhe njëkohësisht shumë larg dhe nëse do kemi një linjë avioni do bëhet lidhja shumë më kollaj dhe do mund të vi më shpesh si ne studentat si të tjerët që Atëre në këtë impakt që thash për martesat, dua ta kthej edhe tek rinia, që është marrëdhënia ose lidhja që mund të bëjmë midis rinive ose profesioneve të vajzave dhe djemve shqiptarë që janë në Shqipëri, të universiteteve, me ato që ju keni atje. Se Amerika e bën, Italia e bën,
Disa, a ka fakultete me potenciale për t'i realizuar këto bashkëpunime? Po ka, ka fakultete shumë të mirë që janë të njohura në mbar Europën, që janë shumë të hapura për bashkëpunime me shtetet e tjera. Ka goxha, do më thënë, janë të njohura ndërkombëtarisht fakultetet këtu. Edhe shkollat e larta janë me një cilësi shumë të mirë. Ja dolim aty ku desha të them me diplomën që merrni. Ja u njef, me qënë se keni marruar për drejtësi në Bulgari, ja u njef Spanja, Franca, Holanda dhe të tjerë? Po, njëhet në për Europë, po. Pra, është, janë ligjet e Europës, nuk ka, dhe pëthoni, pëthuajse e tëra. Po, ne mësojmë edhe ligjet e bashkimit e Europian, dhe më thënë njëhet, edhe si diplomë, edhe jo vetëm diploma për drejtësi, për çdo lloj dege, dhe më thënë diplomat Bulgare njëhet një shtetë. Qartë, desha ta dje, ta thoja këtë sepse janë shumë studentë që duan dhe zgjedhin perëndimin, ndoshta me kosto shumë herë më të madhe dhe përsëri nuk kapin ose nuk marrin atë vend pune që e meritojnë ose e gjejnë. Kostandin, një përshëndetje shqip për shqiptarët dhe ato rinin që është në mërgatën në gjithë botën, studentë dhe të punësuar. Po, unë i përshëndes të gjithë, edhe juve bashkë, nga marrë të mali shumë, me si presë të vide unë, të takoj familjen edhe mishtë, por do vi së shpejti, dhe shumë faleminderit për ftesën. Në fakt, të desha të njihja një studente nga Bulgaria, ne kemë në komunikuar edhe me të tjerët, por më shqetson gjithmonë pjesa e një ndërlidhje europiane, prandaj desha edhe të njohë dikë që t'ja bëj prezent këtë lloj mundësie edhe disa shoqatave të rinore dhe studentore. Të falenderoj Kostandin që ishin në emisionin Ura. Shumë faleminderit juve për ftesën. Dashur miq, ishim me Kostandinën nga Sofia, studente për drejtësi, por njëkohësisht është dhe punojse në radion kombëtare bullgare për seksionin shqip. Kam pasur kisha Olimbivelen me botimin e saj, lumturia e teatrit, tashmë në dy gjuhë dhe në italisht, sepse diaspora jonë ose mërgata jonë e do këtë mundësi në dy gjuhëshe. Kisha Riketa Qorlaza nga Greqia, një mësuse, zvëndës kryetare e lidhjes mësuzve, por një mësuse me vitet të rëme, shumë sukses dhe, si thonë, eksperiencë që shkon deri tek nxënësi i fundit i gjuhës shqipe. Dhe kemi panajirin e Gjenevës, që nuk do i ndajemi këto ditë për të marrë vesh se ç'ndodh me gjuhën shqipe, librin dhe a ka mundësi që të gjithë të shkojnë në këtë panajir për qenë pjesë e Europës, por jo vetëm shqip, edhe për kthyer. Ju kisha dhe ju. Na ndoqët, natën e mirë.